atletika njihet si mbretëresha e sporteve, ndërsa mbretëresha e këtij sporti në Maqedoni vazhdon të jetë drita e islami. Drita vjen nga shkupi edhe me këtë sport, ajo filloi të mirret që në moshën 19 vjet. Deri më tani, ajo ka thyer shumë rekorde brenda dhe jashtë vendit. Fillimet e dritës në atletik ishin në shkollë fillore, në gara që organizoheshin nga vetë shkolla ku ajo mësonte. Aty Drita e kuptoi që ka talent dhe vendosi ta ushtronte këtë sport si profesion. Kulmi i karrierës së Dritës do të mbetet pjesëmarrja në lojrat olimpike si shqiptarja e parë nga Maqedonia.